Bashkimi Europian ka hequr sankcionin ndaj tre oligarkëve rus, të ndëshkuar më parë për rolin e tyre në pushtimin e Ukrainës. Bloku 27 anëtarësh ngriu asedë dhe ndaloi rreth 1600 individ dhe entitete ruse që të hynin në territorin e tipas pas nisjes së luftës. Si bazë disa zyrtarve europian që kanë folur në kusht të anonimati, kjo paket sankcionesh u zjatë me 6 muaj të tjerë. Tani, tre persona që janë eqën nga lisa e zezë e bëhes janë biznesmenet Grigori Berizgin, Farkad Akmedov dhe Aleksandr Shulgin. Oficier ju shtrisë u se Georgi Shuvaev, që mbeti i vrarë në Ukrajin, u është gjithashtu nga lista. Shugjizimi sankcioneve vjente kësa Bruxelli po përbalet me aksione ligjore të shumë të të ndërmara nga oligarkët rusë. Si pas BES, Grigori Beresgin, grupit të cilit SNÖ ka interesa në sektorët e midjas dhe energjis, është i jafërt me Putin dhe kompanit e ti ka mbështetur materialisht Moskën. Miliarderi Farkat Akhmedov i lindur në Kazakistan dhe aktiv në sektorin e energjisë konsiderohet gjithashtu një alat kytë që Kremlinit. ndërsa Aleksandr Shulgin, pronari platformës të trektis online, Ozon, mori pjesë një takim të oligark Verus dhe presidentit Putin, që unë bajt në fillim të pushtimit. Takimi kishtë si syndin bështetit në luftës nga biznesmenët rusë.